shikues të rrjetet televizionit Qiri Blu. Këtu pranë meje kom një futbollist shqiptar i cili vjen nga Lugina. Është Edonis Asani, i cili është huazue për momentin në klubin e FC Sallatunit nga Baseli. Edonis, mirë se vjen në radio televizionin Syri Blu. Mirë se vjeta. Edonis, ti je huazue nga ekipi i Baselit këtu në Sallatun. Që sa ko je duke zhvilluar ndeshjet këtu në Sallatun? Që një vjetë e gjysë. Do të para një vit e gjysëve je huazue këtu. Edhe ki ndë një kotë caktume sa do t'jesh këtu në Sallatun, apo... E këmë bo me Bazelin, e këna këshyren me bo me kry këto zanatën, të ashtërin verës që vjen, e për atit verës më këthuja për në Bazel, e kom cilë. A, do thot atje është hapun klubi ku mundesh më këthuje. Ju, në FC Bazel, keni lujtën në U17, do thot deri në 17 vjetë. Ashtë. Këtu në Sallatun jeni poshtë në U17 apo? Jo, këtë është liga parë, ekipi parë, këtë është tëri në 30 vjetë me kejta, me kejtë moshku. Pa, do të këtu garoni në ligën me FC Sallatunin në ligën e parë. Edhe ku gjindët FC Sallatuni për momentin në ligën e parë? Jeni dikund kamesi apo? Tash momentalisht në vendin e tretë. Vendin e tretë. Ka ndikue diçka që Edonisi ka ardhën këtë të luj për FC Sallatunin? Jo bash. Jo bash. Jo bash. Atere, Edonis, si që është edhe e radio televizionit Syri Blu këtu në Sallatun, ne mbështesim Sallatunin, mbështesim Zvicrën, mbështesim Diasporën. Në bëhet qefi që jeni këtu në Sallatun. Edonisi, këtu është në shkollë në Sallatun. Është kjo shkaku që keni ardhën nga Bazeli këtu në Sallatun. Në cilin vit jeni tash në shkollë? Tash në shkollë jam vitin e mbrëmt, vitin e tretë. Vitin e tretë, do thotë edhe e përfundoni. Të riverës tani e përfundoj. Në portale ka qarkullu këtin ve ditëve të fundit edhe Kosova ju kërkon të luni për ekipin nacional atje poshtë. Sa kini kontakte me Kosovën? Unë vetë kontakte s'kom, po i kom kushirit, babin e kom që i ka ato kontaktet. Po në për veti, unë veç e gjuj futbol, unë veç e japë zarë, për memri. Memri ati ku duhet. Po. Do thotë, menaxhimin tuaj e bon baba vetë, po? Familja ime, po. Familja jute. Unë uroj që vërtet të arrin një sukses dhe të luni për Kosovën është një punë e madhe me lujtën. Me sigurin ndoshta dhe e boni me qef? Shumë, shumë e boni me qef. Në rase ju jipët shansa, do të që që lexum në këto gazetët, për Kosovën edhe për Zvicrën, cilin do të kishit përcaktu ashtu me thonën une për lujtë për... Momentalisht për Kosovën. Momentalisht për Kosovën, do të mendi ki jenë për Kosovën ati. Momentalisht të. Edonisi lunë për Kosovën. Sa je i afërt me shqiptar tjertë që lunë këtu, ka shumë shqiptar? Në ekip tem ka një, dy, tri shqiptar, ka. Edhe shokt i kanë ma shumë shqiptar, ka. Ma shumë shqiptar. Ma shumë shqiptar, ka. Mirë, po në përgjësin FC Sallatun ka jënë Zvicrana, po? Apo të përzim? Përzim, e italian, Zvicran, Bosnjak. Po, oke. Do të të gjitha nacionalitetet jenë atë. Ashtë. Edonis, une sot ju këmë fëtue, tjeni pjesë emisionit sportiv që të njemi përs afërmi me juve. Me një talent të ri, i cili premton shumë të ardhmen. Edonisi, kur kthehet në Basel dhe apritet në ekipën e parë me lujtën atje? Cile kam me shku verës në nisë të njëmë Basel, o cili janë, e ta në pja tijit,
Në shumë qef, në shkuën tani në ekip parë, është cilje dëshira jemë është. Po, është fështirë atje konkurencë, është konkurencë e fështirë? Konkurencë momentalisht është fështirë, po. Së është shumë letë. Me të përtuë. Dhe të mi dhonë, dy arë ma shumë, zërë, mi dhonë, sa kejta, për me mërijen. Po, ju ushtroni Edonis gjdo ditë, apo gjdo dytën apo tretën ditë? Katë herë njaftë, edhe qëtu në njoj. Dhe të të pibjen gati 5... 5 herë edhe ka njerë na i dilën atë mërkurën kër e kom të lirë dalë vetë, lujë dalë me nga. Pa, pa. Edonisi, qëfar programi ka të përdiqëm? Në mëndjes zgjohet, shkon në punë, në shkollë, në faktë, derin sa je atje? Unë e qënë e sabale, ka në ora 6, shkojnë punë të rinë ora 4, vite shpia, hapak bukë, edhe shkoj drejtë një orë më herët në trening. E boj një orë për vetë pak, tani në ekipin një orë e gjysë. Do të të rrëdhë 2 orë e gjysë në ditë e bon ushtrime Edonisi, apo? E bon Edonisi me vullnetkët, e donë futbolin? Futbolin e du shumë, po tash me zanatën pak, po do të 8 orë me nejtë në komë, tani 2 orë apet me lujta, po është pak zarë, po zdo dhe të me fujqi shkoj në trening. Mi po kure bon me qef edhe lodhja, ndoshta nuk është aqë. Se një heq, jo. Pa, nuk e ndin heq. Ja. Edonis, ju keni ndëgju edhe për klubin FC Iliria i cili garon ligën e dytë interregionale këtu në Sallaton. Ja. Shkonin ndo njerë me shqyqyën FC Ilirien? Shkoj, po, kur t'i kom ditat e lira, edhe si t'ko qatë ditë, Liria loj, shkoj. Është kina shqy kur t'i shifni ati gjithë shqiptara, po? Po, i kom dy kusherin ati që lunë, për parinëmim e kom kusheri. Trenerin, do të kusheri e kitë FC Iliria, po? Qafës. Po, bashmirë. Qka pret Edonisin të ardhmen nga futbolin kom fjallën? Kur me ndoni që të ngjiteni pak ma lartë? Do tjetë ki hapi par që ndoshta për klubin nacional të Kosovës të luni? Po cilë e kom tash ma zanatës një 2 vjetë të forta, edhe mas 3 vjetë kom cilë me mri ma naltë, ma larkë. Ne flasim këtu, në Zvicër ka shumë shqiptar që luin futbol. Shumë edhe shpërthejnë edhe mërin deri të yje të futbolit të bohën si Shakiri, e Gjaka, dy vlesrit, po Berami, Gjemaili, shumë tjerë që në fakt gjatë shkon të i përmendim gjithë. Është një forme futbolin shpirt të shqiptarët këtu në Zvicër? Është, seriosisht, është, shumë. Shumë ne kënë arritë emrin shqiptarëve, shumë. Po, a kam në një klub dikund në Zvicër të futbolit ku nuk ka shqiptarë? Mendoj... Nuk besoj, ja. Nuk besoj, ja. Nuk besoj, ja. Edonis, do të të njësëm nga jo ti që ushtronë gjdo ditë, temi ashtu... 50 javës i ke me futbol, qka miret Edonisi edhe me diqka tjetër hobi, a keni hobi, a keni ko për hobi? Momentalisht jo shumë, në zanatën, shkollën, futbolin, jo ba shumë, por i shfrytëzoj edhe kohën me familjen, me shokët e ngushta, ma shumë skatë kanë. Po Edonisi e fletë gjuhën shqipe mirë, vrehet... Ti ke lindë këtu? Këmë lindë këtu, po. Ti këtu ke lindë, në do të të dhe fletë gjuhën shqipe mirë. Falemina shumë. Po, të lumët. Falemina. Edonis, qëllimi i yjin këtu në emision ishte që pak përsë afërmi të njifëm me juve, që ta kemi një intervjist ashtu qëkurt, do të kemi edhe takime tjera, jo mi bindun do t'ju përcjellim edhe në FC Sallaturën atje, dhe të shofim ku lunë
të donisi lun mbrojtës apo mes fushor apo tjender sulmus apo keni ndonjë vend të përshtatshëm ku ju doni me lujt edhe trenerin ju fillen. Momentalisht jam mbrojtës edhe e luj unë mbrojtës. Bazel e kum lujt mes fushor, po ma shumë mbrojtës. Tash i kum lujt kejta, mbrojtës mrena, mbrojtës jashta, mes fushor gjashtë, i kum lujt kejta, edhe kejta i dije. Mirë, po cilin e boni ma me kjef? Mes fushor. Mes fushor. Mes fushor, po. Po e do nisi lunë me kamën e djatha, po qmajt, me gjithëse me të dyjet luhet në futbol, mirë po... Ma të fort e kam djathën, po i luj me të dyjet. Me të dyjet. Atëre, Edonis, une du të japë fjallën që të përfundojsh këtë emision nërë se diçka ke përmeshtue. Joj, une juve ju falenderoj shumë që ku mujtë këto më ardhen. Shalla apet, mujtë më ardhen. Edhe kur ta e kom emren më të lartë. Ke përmtu. Atëre, Edonis, unë të falemderoj edhe njëre prej zemrës për kohën. Falemderit për respektin anasjeltës ti ndajneve dhe ne po ashtu për juve është kënaqësi kur shqiptarët, sidomos ju rinia, angazhoni dhe të regoni suksese. Ne me siguri do t'ju mbështesim në të forcat tona që mundemi. Falemderit edhe njëre për ftesën. Falemderit edhe juve. Atëre, shikues të nderuar, ishim me Edonis Asanin, i cili lun në ligën e parë këto në Sallaton të Zvicrës. Faleminderit dhe deri në emisionin e ardhshëm, miru pafshim.